Instituti për demokraci dhe ndërmjetësim publikoj gjetit e sondajit për angazhimin politik të qytetarve gjatë vitit 2020. Në sondaj konstatohet një përgejsimi besu e shmëri se qytetarve të politika. Gjithashtu sondajë ka konstatuar se shqiptarët në më të shgënjur nga qeveria, parlamenti, presidenti, por edhe nga opozitat si ajo brënda në parlament edhe jashtë krasuar me vitin 2016. Sondajë konstaton se qytetarët duan të dinë se kush i financon fushatet e partive, si shpenzojnë parat dhe se nuk kanë besim në menagjimin që i bëjmë partit gjatë fushatave elektorale. Mes të tjera është vjetër e një uli e ndjeshme e të rinve në politikën aktive e krasuar me 4 vite më parë dhe 2 të tretat e shqiptarve duan të dinë si shpenzojnë parat e tyre. Pjesëmarrësit në këtë sondazh të IDM Albania janë shprehur për votim direkt të kandidatëve dhe kundër listave të mbyllura dhe se deputetët janë më tepër të interesuar për partitë politike nga të cilat vijnë sesa për qytetarët. Ndërkohë për sa i përket situatës së pandemisë, sondazhi konstaton një përmirësim të lehtë të perceptimit të qytetarëve për punën e institucioneve.